Po, përmendim e krahasojmë dy fakte konkrete që provojnë se deri në çfarë krimi ekonomik-financiare luksi personal janë zhytur krerët e politikës në Shqipëri. Prej disa ditësh në rrjetet sociale po qarkullon lajmi se njeriu më i pasur i botës, bosi i Twitter Elon Musk, ka shpenzuar $172,000 për operacione plastike në fytyrë, në trupe për mbjellje flokësh, vlerë që është konsideruar e madhe nga komentuesit. Prej 5 vitesh në mediat shqiptare, para 6 muajsh në mediat austriake, është folur për rreth 300,000 euro të shpenzuara nga Monika Kryemadhi me operacione plastike estetike për të dukur si gocë e re dhe e bukur, siç ishte para 25 vitesh. Kjo është e diskutueshme, ndërsa në SPAK është depozituar kallëzim për të. Krahasimi është ky: bosin e Twitter Elon Musk, që ka harxhuar $172,000 për operacione estetike në fytyrë e linja trupore, dhe po e përflasim për shumën e madhe që ka harxhuar, pa çka se askush nuk mund t'i kërkojë llogari Elon Muskut apo ta çojë para drejtësisë për këtë shpenzim, që për të është një qime floku, por as ai nuk ka detyrim të jap sqarime sepse i ka milionat e tij. Ndërsa Monika Kryemadhi, deputete që paguhet nga taksat publike, megjithëse e ka detyrim ligjor, nuk sqaron se ku i ka gjetur 300,000 euro vetëm për operacionet plastike. Ndërkohë që me pagat e saj e të burrit, nuk mund të justifikoj dot as vilën në Lalz e vilat në Vlorë, Durrës i Marr, apartamentet në Tiranë, shkollimin e 3 fëmijëve në Londër, veshjet e makinat luksoze, udhëtimet e pushimet jashtë shtetit, madje as pandoflat e plazhit dhe syzet që i ndërron shpesh, të cilat i kushtojnë nga 800 deri 1500 euro. Pas publikimit nga gazeta austriake, Monika Kryemadhi reagoi duke thënë: "Nuk kam nevojë të bëj operacione plastike, se kam bukurinë që më ka dhuruar nëna, por edhe nëse do bëja, unë nuk jam Kim Kardashian që të harxoj kaq miliona." Por fakti tregon se për të bërë bukur dhe elegante si ishte para 25 vitesh, Monika Kryemadhi me pagë mujore $1,300, sado punë teknike të kenë pasur kirurgët estetik të fytyra e trupi i saj, ka harxuar dy fishin e Elon Muskut të Twitterit ose sa 230 paga mujore deputeti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.